mbajtësi i barave tona. I bekuar qoftë Zoti që për ditë të ditëve mban barat tona. Autori i psalmeve në këtë ilustrim lavdëron Jezusin nga gjithë zemra sepse ai për ditë mban barat tona. Ai përshkruan çlodhjen që fitojmë ata që vinë plot besim te Krishti. Ja, mesazhi i ri freskues. Asnjëri nuk ka pse të vazhdoj të luftoj me barrën e rëndë të mëkatit dhe pasojat e tij shkatruese. Me anë të vdekjes së tij në kryq, Krishti u bë mbartësi i barrave të gjithë botës. Ka një barcalet lidh një plaku i cili po ecte për në treg me një shport të rëndë plot me majë. Një fermer i dëmshur ndaloi karrocën e tij dhe e ftoi burrin të hipi brenda. Për hapin e fermerit, njeriu u ul në karrocë, por shportën e rëndë vazhdoi ta mbante në prerë. Pse nuk e vendos shportën në karrocë? E pyeti fermeri. Burri i moshuar i përgjigj me siklet. O zotëri, po e mbaj unë se gjyna ta ngarkoj kalin tuaj dhe me shportën time. Kjo barcalet mund të jetë e trilluar megjithatë, përmban një mësim për ne. Ne nuk mund të bëjmë gjë për të merituar jetën e përjetshme. Jezusi është i vetmi mbajtësi i barrave. Ti nuk mund ta ngarkosh atë tepër shumë. As ta lodhë. Trishtimi ynë prek zemrat e dashura të shpëtimtarit. Trishtimi ynë prek zemrën e dashur të shpëtimtarit. Sillet e Jezusi çdo gjë që ngarkon mendjen tënde. Asgjë nuk është e tepërt edhe e vështirë për atë. Nuk ka asnjë problem tepër të ndërlikuar që Jezusi nuk mund ta zgjidhë. Nuk ka pse të ecim nëpërjet duke u lëkundur në barrën e rëndë të mëkatit dhe fajit, sepse Krishti ka marrë atë në Golgoth. Nuk ka pse të ecim nëpërjet duke u lëkundur në barrën e rëndë të mëkatit dhe fajit, sepse Jezusi e ka marrë atë në Golgoth. Kur do të hipësh në karrocën e shpëtimit, vendos atje barrën tënde dhe mos e ngrimë. Shumë veta vinë tek Jezusi, por kur nuk ja lën vërtet barrën e tyre Jezusit. Mos vepro kështu. Lërja barrën tënde, mbartësi të barrave, sepse ai ka premtuar që do ta mbajë atë. Lutja ime sot, o Zot, të falenderoj që je mbajtësi plot fuqishëm i barrave. Unë po të lë gjithë barrën time të rëndë në shpatullat e tua të forta. Amen.